7 gushti do të konsiderohet si data zyrtare nisjes së punës të kryebashkiakëve dhe këshillave që rezultuan fitues nga zgjedhjet e 14 majit. Për të folur pikërisht për këtë çështje me mua drejt për së drejti në një lidhje me Skype është eksperti zgjedhor dhe i shkreu i KQZ-s Kristaq Kume. Mirëmbrëma zoti Kume, faleminderit që u bashkuat bisedës në Radio News. Mirëmbrëma. Si e keni parë rezultatin final zoti Kume dhe për çfarë do të shërbejnë këto shifra, si do të procedohet në vijim? Me vendimin e regulatorit për shpallën e rezultatit final të zgjedhjeve të 14 majit, ky proces tashmë quhet i përfunduar. Ajo që mbetet pas kësaj është zbatimi prej Komisionit Qendror të Zgjedhjeve i kërkesës së kodit zgjedhor për riblerësimin e materialeve zgjedhore dhe e fletëve të votimit, pra rinë numërimin e fletëve të votimit, në një numër të caktuar, i kute 5% e gjithë kutive të votimit, të zgjedhura në mënyrë të rastit, por jo ndër ato kuti që tashmë janë ri numëruar, për të arritur në përfundimin nëse gjatë ti procesi zgjedhor, ka patur apo jo, shkelje të rënda të legislacionit ton, veçanërisht në procesin e votimit dhe numërimit, vlerësimit të votave dhe nxjerrjes së rezultatit. Pas kësaj, Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve ka deklaruar se do të rinumëroj, do të rivlerësoj edhe një të gjithë rezultatet e marra nga zgjedhjet të zhvilluar në kuadër të projektit pilot për përdorimin e teknologjisë së informacionit, pra për tre bashkitë ku votimi u bë elektronik. Theksoj se plotësimi i këtij detyrimi ligjor, në qoftë se rezultati i tij do të qenë në shkelin e ligjit, efektet do të jenë vetëm marrja e masa, pra vendosja përpara përgjegjësisë penale e shkelzëve të ligjit, por në asnjë rast ato nuk do të përbëjnë argument dhe as arsye për ndryshimin e rezultatit, pra për mos pranimin e rezultatit për ribërin e zgjedhjeve në zonat përkatëse ku mund të identifikohen të tilla shkelje të ligjit. Tashmë, këshillat bashkiake dhe kryetarët e bashkive, sipas procedurave të ligjit, një pjesë e madhe e tyre kanë përfunduar bile edhe atë që ka kërkohet verifikimi dhe vendimi gjykatave të rrethëve dhe ata kanë marrë detyrën pasi është konstituar këshilli bashkiak dhe është bërë vetimi i tyre në këshillin bashkiak, do të vazhdojnë punën se cili prej tyre në bazë dhe në zbatim të ligjit nga një ranë dhe të plotësimit të asaj çka ata kanë deklaruar se do të bëjnë në qoftë se do të merrin një mandat vetëm për të parë se sa dhe si do të jetë, por që për mua nuk është se do të kërkojnë një angazhim kush e di se çfarë në kuptimin e identifikimit të diferencës midis asaj që ka deklaroni se do bëjnë dhe asaj që se do bëjnë, sepse siç dihet, shumë pak kanë deklaruar, shumë pak kanë treguar se cilë do të kenë qitë, se cilat ishin programet e tyre qeverisë gjatë fushatës zgjedhore, kandidatët për kryetarë bashkie dhe antarët e këshillëve bashkiake. Po. Megjithatë, opozita vjen me atë që e ka cilësuar si masakër zgjedhore, duke mos e njohur dhe rezultatin e zgjedhjeve dhe pas certifikimit ditës së sot. Ma ka vend për një gjë të tillë edhe pas miratimit? Shiko, ka dy qasje ndaj asaj se çfarë realizohet dhe çfarë prodhon një proces zgjedhor. Qasja e parë është ajo që është rezultat i zbatimit të legislacionit tonë dhe e dyta është sjellja ndaj rezultatit. Qasja e parë, pra se sa dhe si është zbatuar legislacionit, tashmë është mbyllur në kuptimin e kush ka pasur probleme me mosprimin e kërkesat ligjit me shkenjen e ligjit, e ka realizuar atë drejtin e tij nëpërmjet ankimimit në organet për kase, në pranë qëndrorësi, pasi kështu më radhë, ashtu në organet ligjvënëse, tek SPAK-u, të cilët janë në detyrë tashmë për të trajtuar deri në fund se cilën nga denoncimet e bëra, dhe e gjithë kjo do të aspekt më ligjor, problemi është i mbyllur.
organet e qeverisës vendore, vazhdojnë punën e tyre pamërsisht nga se çfarë dhe çfarë prodhon pasaj politika gjatë gjithë saj kohë, ose dhe në vazhdim të saj. Kurse qasja dytë është qasja ndaj procesit dhe rezultatet të tij e garuzve. E këtu tek ne nuk është çudi as habi fakti që humsit mos ta pranojnë rezultatin sepse është një gjë tjetër. Pse palët humse kanë vështirë të pranojnë disfatën? Kjo është pjesë e kulturës nga një anë dhe nga ana tjetër edhe kulturës jo vetëm të humsit, por në përgjithësi kulturës së kasës tonë politike, e cila nuk ka arritur dot akoma për mendimin tim, që të sillet ashtu siç e kërkon ligji, ashtu siç e kërkon demokracia përfaqësuese të sillesh në procese të tilla zgjedhore. Pra mos ta kërkoj dhe unë nuk e kërkoj asnjëherë faj vetëm të humsi pse ai nuk pranon rezultatin edhe kur duke të qartë që diferenca është e tillë që zorse mund të ketë ndodhur si rezultat negativ në proces, por edhe e fitusit, sepse dhe ai është sjellur gjatë gjithë procesit zgjedhor në mënyrë të tillë që ka lënë shteg, ka lënë shteg goxha për t'i krijuar mundësira me sillet e tij humsit për të deklaruar të pambeshëm, për të deklaruar jo në zbatim të ligjit, jo në përputhje në ligjit, me shkelje të mëdha të ligjit, të bërë nga fituese dhe për pasoj mos ta pranojë rezultatin. E gjitha kjo e thënë dyshe është me atë që po të qeseri do t'i referohen pasaj vlerësimit që i bë rezultatet të im, procesit zgjedhor në të rësi dhe jo vetëm rezultatet të ti, sepse këtë rezultatën kjo se certifikohet nga institucione që ne me kushtetut i kemi përsaktua si të tila që kanë të drejtë në tyre, nuk kese shtotua shkot formalisht për të, por nga ata të cilët gjykojnë, dërsojnë, pasi kanë monitorua dhe kanë vëzhguar procesin zgjedhor, se sa dhe si u zhvillua procesin në përputhje me kërkesat e ligjit dhe në zbatim të standardeve. E, ky proces zgjedhor nuk është se na solli një njerëz si kush e di se çfarë, përkundrazi. Po pak e në vlerësimin që ka bërë instituti në të cilin unë jam i angazhuar, Instituti Shqiptar për zhvillimin e zgjedhjeve, të vlerësimit të indeksit të zgjedhjeve, integritet të zgjedhjeve, këto zgjedhje, në krahasim me zgjedhjet 2021-shin, sa i takon, indeksit të përgjithshëm të integritetit të tyre janë kanë vlerësuar më keq se sa ato të 2021-shit. Kemi një rënje në përqindje të vlerës të këtij indeksi diku tek 4-5%, që do të thotë se ne vazhdojmë që të mbetemi një vend i cili nuk plotëson dot në një proces zgjedhor kërkesat e standardeve, nuk respekton ashtu siç i shkruan dhe siç i miraton ligjet, sipas të cilat në zbatim të cilat zhvillohen të zgjedhjet dhe përpasoj hapësira për t'u anatemuar, në thonjë se le ta quajmë rezultatet e një procesi zgjedhor është gjithmonë prezente dhe humsi është komod në atë që thotë, sepse fituesi ka konsumuar ndërkohë sjellje të cilat janë të tilla të kritikueshme. Dhe të kritikueshme do të thotë sepse janë të tilla të kritikueshme dhe cilat janë të kritikueshme, këto janë të mirë të zbardhura tashmë, qoftë në raportin paraprak të OSBE-2, ashtu siç do të jetë në raportin përfundimtar të OSBE-2, si dhe në vlerësimet që i bëjnë vëzhguesit vendor këtij procesi zgjedhor, pjesë të cilës kanë qenë edhe Instituti Shqiptar për zhvillimin e zgjedhjeve, që siç e thash, ka realizuar për këto zgjedhje një vlerësim sasior të tyre, duke u mbështetur në 11 indikatorë kryesorë, të cilët të gjithë së bashku përbëjnë atë që quhet integritet të një procesi zgjedhor. Por sa i përket verifikimit të financave, pra shpenzimet e bëra gjatë fushatës, si procedohet, si do të vijohet më tej? Ajo që parashikon legjislacionin ton është detyrimi i subjekte zgjedhore për të bërë raportimin e shpenzimeve të bëra në këtyre raporteve nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Natyrisht, subjektet zgjedhore janë të detyruar ta bëjnë një gjë të tillë brenda një periudhe të caktuar datë, 45 ditë pas kësaj duhet të dorëzojnë bilancet, pra dokumentat financiare në të vënë në dispozicion dokumentat financiare në për auditusit e komisionit që do të zgjedhë, të cilët do t'i auditojnë të gjithë dokumentat. Por e gjitha kjo, edhe njëherë, është do të theksoja
në atë që është në fund fundit një veprim i cili është postmortem, domethënë ne verifikojmë ose komisioni qendror zgjedhë do të verifikojë nëse atë që dhe do të vlerësoj atë që duan të deklarojnë dhe deklarojnë partitë politike, ndërkohë që ne nuk kemi ndërtuar akoma mekanizma efektiv, nuk kemi ndërtuar akoma kapacitetet dhe institucionet afta të cilat të detyrojnë që subjekte zgjedhore, partitë politike dhe kandidatët e tyre të deklarojnë me domosdoshmëri çdo burim financim që ato kanë përdorur në funksion të fushatës zgjedhore dhe si e kanë përdorur këtë burim financimit. Pra, në qoftë se flasim për financimin, nuk mund të themi se zbatimi rigoroz i asaj që kërkon ligji pas kësaj, pra pasi u mbyll procesi zgjedhor, do të jetë në fund fund kurorëzimi me sukses i ndjekjes dhe i realizimit të standarde në këtë kërkesë shumë të rëndësishme të proceseve zgjedhore që është financimi i tyre. Financimi i proceseve zgjedhore, financimi i fushatës zgjedhore është bile një ndër indikator që bën pjesë në të rësin e indeksit të integritetit të zgjedhjeve dhe që, po e theksoj, edhe në këtë proces zgjedhor i vlerësuar si tillë është indikatori me vlerat më të vogla se gjithë të tjerën. Pra është indikatori i cili ndikon me edhe sill efektin më të madh negativ në nivelin e ulët të integritetit të zgjedhjeve të zhvilluar në për organet e qeverisjes vendore. Duke vazhduar të mbetet si tillë ky indikator sepse nëse i referohemi dhe vlerësimeve në zgjedhjet e mbashme, kjo situatë ka qenë. Bile është e rëndësishme të theksojmë për ndjekësit tuaj edhe faktin se kjo nuk është një situatë e veçantë dhe specifike vetëm për shoqërinë tonë, vetëm për partitë tona politike për shoqërinë tonë. Po që se i referohemi studime të bëra nga grupi i Norris Pipës, për që është i grupi më i fuqishëm me kapacitetet më të fuqishme shkencore në trajtimin e problemeve që lidhen me indeksin e integritetit të zgjedhjeve, sipas tyre janë pothuajse në të gjitha vendet të cilët ndodhen në procesin e zhvillimit dhe veçanërisht ato që ndodhen në procesin e zhvillimit të demokracisë që ndodhen në kushtet e një demokracie hibride, financimi është problemi më i madh i fushatave zgjedhore, i procesëve zgjedhore, problemi më i madh në kuptimin e efektit më të madh negativ që ai sjell. Ajo që për mua ka shumë rëndësi pas saj të theksohet dhe si e tillë të konsiderohet dhe të përdorur si një këmbanë e madhe alarmi për të gjithë ne, ka të bëjë me faktin se nuk prish punë shumë për mua fakti që nuk u zbatuan kërkesat e një standardi që lidhet me transparencën e përdorimit të financimit në fushatat zgjedhore. Por ajo që është e keqja më e madhe që vjen për kësaj, është se procesi zgjedhor ka qenë në këtë mënyrë në ndikimin e fuqishëm të financimeve të pa identifikuara, që do të thotë paratë e pista, paratë e krimit, janë ato të cilat kanë ndikojnë në qofse, sepse duke mos na i treguar se nga i more këto para, ku i gjete këto para, ato jo vetëm që kanë ndikuar si të tilla, dhe e të drejtë plot që ta thua është këtë gjë, si perceptim, natyrisht është e zorshme që ta thua si fakt, për ta gjykuar pastaj si të tillë për ata që e kanë konsumuar, por si perceptim për ato që prezenca e këtyre parave ka që fort në një proces zgjedhor, do të thotë një qeverisje nesër e organeve që dalin nga këto procese zgjedhor të kapur për tyre. Ky është problemi i madh me të cilën neve ndeshemi në shoqërinë tonë, shoqëri e cila ndodhet vazhdimisht e kërcënuar nga ky fenomen dhe në çdo proces zgjedhor ky fenomen e nxjerr mirë fletrat e tij dhe vëron në mënyrë të skajshme, do thoshë. Janë pikërisht ato para, pa identifikuar të cilat në jo pak raste, bën faktor kryesor për atë se çfarë ndodh në procesin zgjedhor. Dhe a ka ndikim kjo tek fondi që partitë do të marrin pas zgjedhjeve apo nuk ndikon? Dhe pas deklaratimit që do të bëhet nga presidenti. Tipi që nëse partitë politike zbatojnë formalisht atë që i kërkon legjislacioni, pra kodin zgjedhor, pra bëjnë raportimin dhe vjen në kushtet e auditimit të gjithë raporteve dhe pasyra financiare të tyre për procesin zgjedhor, ato janë rregull formalisht me ligjin dhe vazhdojnë që të gëzojnë në qoftë se kanë arritur dhe në bazë të asaj që ka përcaktuar gjithë rezultatet e caktuara me atë përqindje të caktuar të votave në rang vendi që të marrin financimin nga shteti.
Vetëm në qofë se nuk pranojnë që ta auditohen, nuk i vënë në dispozicion ta audituse të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dokumentacionin për katës, pra nuk bashkëpunojnë me të, vetëm atëherë fillon ligji të veprojë mbi to dhe një ndër veprimet është ndërprerja e financimeve të arshme. Por kjo është e zorshme që s'ka ndodhur asnjëherë. Dhe nga 6 ditë një bashki patëm rastin e ripërsëritjes së zgjedhjeve të Rogozhinës dhe kemi edhe rastin e Himarës, që unë do doja një koment nga ju, zëri Kume, një krye bashkiak i zgjedhur pas hekurave, si do të procedohet në këtë rast? Shiko, lidhur me bashkin e Rogozhinës, për mua është proces në kuptimin e asaj që rezultati i dalë në zgjedhja më të madhe ku ki mua dhe institucionet për kasën kolegji zgjedhor i ka pavleshëm procesin zgjedhor se rezultati asaj që kishë ndodhur në një qendër votimi. Natyrisht, opozita nuk e pranoi këtë dhe nuk ra dakord me këtë vendim, sepse si pas aja do duhej që të shpallej kandidati duke përjashtuar atë qendër ku u vërtetua që ishte ndërhyrë në kutin e votimit. Por, nuk e pranoj duke, natyrisht duke bërë vetëm deklaratën politike, kurse ligjërisht ju përgjigj këti vendimi, pra mori pjesë në zgjedhjet e zhvilluara për vetëm për kryetarin e bashkisë, dhe tashmë atje është zgjedhur kryetari i bashkisë. Pra procesi ka përfunduar. Se në Himarë, ka një situatë tjetër. Kryetari i bashkisë i zgjedhur, pra i që ka marë mandatin për kryetar bashkije, por që është kushtet e moshtrimit të këti mandatin, sepse nuk ka bërë betimin si i tillë, është i zhurit dhe me të rëgohet nga saku si i për shqipëri të votës. Sa kohë që ky problemet e cilën është ndeshur, është përballu, i zgjedhuri kryetar bashkije të Himarës, nuk do të ketë të zhiru të problem, dhe ty në kryetarit bashkisë do të vazhdoj të kryoj aji që ishte, që kishte mandat, pra Zoti Gore, që kishte të mandat më përpara. Problemi i kryetarit të zgjedhur të mandatuar, por jo në detyrë tashmë, do të zgjidhet vetëm me vendimin që do të merret nga pushteti dyqësor. Dhe në qoftë se vendimi do të jetë shpallje i fajshëm, ai më njëherë të humbet edhe mandatin që ka fituar, si rezultat veprimit të ligjit për dekriminalizimin, në të kundërtën, në qoftë se ai del i pafajshëm, kthehet në detyrë, bën betimin dhe vazhdon detyrën. Në qoftë se ai do të shpallet si i tillë, pra nuk do të hiqet mandati, në bashkim i marrës do të zhvillohen zgjedhje vetëm për kryetarin e bashkisë. Qartë. Zoti Kumë, unë ju falenderoj që ju bashkuat kësaj bisede drejt për së drejti në Ora News. Gjithë të mirat.